Filluar trafiqet e prostitucionit, përfunduar te droga. Është një njeri i akuzuar me dokumente zyrtare në sallë gjyqi se ka porositur vrasje; është një person, i cili segmentet e drejtësisë kriminale kanë djegur me vendim regjistrimet që faktonin personin si një porositës të vrasjeve. Është i faktuar, është njeriu që ka porositur bandën e Elbasanit të vendosë revolen për të burgosur një familje të tërë kundërshtare të bandës së Elbasanit dhe merret më vonë në mbrojtje nga Nuredin Dumani. Merret më vonë në mbrojtje nga Nuredin Dumani. Ky person... Ju lutem, një minutë tani, se kam... Ky person rezulton se në datën 10.12.2020...